Publicisti, studiusi dhe shkrimtari Bahri Brisku, kësaj radhe para opinionit kulturo-letrar, del me roman, Gjurmë dhe Hije, që ka titull simbolik shikuar nga distanca trungut të prozes, ngërthen në ngjarje të zhvilluara pas Kongresit të Berlinit, por reflektohet edhe në ditët e sotme, ka normalisht edhe autobiografi, por personajet nxirren nga Universi Popullor, duke i veshur me petkun artistik letrar. Tematika në gjarë zhvillohet në Ulqin, Antmalit, Kraj, Shkodër, Malësie, Madhe, Gjetju, mirë po qendra kryesore, kësaj vepre, mjaft interesante, është Kulla në fshatin Brisk të Krajës. Kja përfshin, për shemë, përfshin disa të dhëna. Ja fillan prej Ulqinit, prej Ulqinit. Ka qenë Bego Boboti, unë e kam bari Boboti, se të pak minë rëshu, po Bego Boboti, si kur person që ka metë në legendat tona, edhe më sëndaj, ja fillan në qenë ashtë delde gjithë kund, ashtë në historinë Ulqinit, historinë e popullit shqiptar, bajlozi detit, dani bajlozi detit. Të ashtë i disa thoshin ka dhe në Shkodë, disa, po kryesore këtu në Ulqinë, mos i kanë. Ka qenë një, Ulqini ka qenë një prej qendrave kryesore të piraterisë dhe vazhdimësi prej lirëve ata. Ka dhënat mira që ekzistojshin një arsenal i madh, janë kur sot 400 dhe kur 500 në regjistrimin që në banë Londër, që në banë Londër, thuhet në një dokument se dhe në 500. E të se kjo që i ardhë prej detit, që dur prej detit, i latri mola aty, si kur se dihet, aja, se kam përdojrë edhe legendin, mullor, si kur se ha njënën për tyne molove, njënën për tyne molove, duhet mi dalë në dy luftim. Aja shka një 2-3 muje, kur ullet një prej krajës, e thot, qka janë ta i thot? E, drejt me të thanë, tha, këta janë, tha, që i ka dalë bejlozi pas guzdanë o lahilja zotë, i ka thanë i zotë i lokalit, mas i prekë se kushe ha kytë, duhet mi dalë bejlozi, që ka thotë bejlozi, krapë, ma, thotë, që na pike, ja, thotë, më kytë, ku mas i ha, e kam mendu mirë që i dalë. Edhe në realitet, realitet kjo shkan kraj e thot i le një kushini që kur të kërkojnë bajlozi i detit i mban me ditë se unë i delë si të dojnë ai në diloptim. Në romanin Gjurmë dhe Hije të autorit Bahri Brisku mbi zotron rrëfimi i kuptueshëm narrativ, por nuk mungojnë as rezonimet bashkohore. Një detaj që shquhet në roman është çlirimi nga demonet të Azhdajës Përpinçit, i cili si pas legendës kishtë zënvend në majët të bjeshkës e cilën danë të krajen nga unë amalit. Ta shti për me mujt mi e lidhë dhe shkit popull, që do me thanë, mësë ishin detarëve. Detarëve dhe Ulqini organizon keqinari, zveni historika të keqinari, organizojnë një banket mathë, njërës binë, deshe binë, që të njëse përshkruhë, dhe ja. Me vica miqë të njënë tjetërit dhe kalon në të mirë, kja është pjesa më madhe që të reguat në qenë. Musën dhe i krejt kja historie romanit vim shmeri shkon në ke një kula, kam menu kula, se ka egzistu në mes të Briskut edhe ljarët ka gjestu një kullë e madhe, pa kullë a Briskut. Ky Sinan Brisku ashtë një letërsin populore, një shumë për në trim, edhe në realitet të ashtim, me tregu se egzistën edhe malësia krajës. Malësia, si malësi, nuk ka qenë afirmu me aqë, por të sa duhet për shumë. E duhet për asyse kja që edhe mbrojti atë. Atë organizohet mbrojtja në komandën e Sinanit, po edhe Ali Babotit. Boboti, e kam gjithë Boboti interesant, ashtë vend banim
në malsin tonë, aty në vazhdim, në vazhdim të tërëboshër, këtë tërëboshër. Tër organizimi i mbrojtjes së kufirit në krajen e Sipme dhe sulmet kunder përpinqit vendosej në të lera pranë kullës së bajraktar Sinan Briskot, i cili kishte raporte me kapitanin e detar të Ulqinit, me bajraktarët e Malsisë Madhe, me aproret e Osman Lijive të Shkodrës, me kumaren Malazijas të Cernicës, me bajraktarin e Onës e Malit e tjerë. Tash me qenë që u lidh mirë Ulqini me anën i Malit e kanë shtim, atëherë kam marrë, kam lidhë edhe me Malsisi, qa herë që të donë, Malsisë Madhe. Atje, po pëse Malsisë Madhe, se në përliqej, këta i qoshin fjallë, në përliqej vinë dhe atëherë ishte lundrimi në liqej shumë zhvillumë. I kam shti që edhe mardhanjet, në dy raste, mardhanjet e shqiptarëve, marazezve, kanë qenë të mira, me kumar, edhe këta, ta këtu në kërë gjueshin në liqenin e Shkodrës, që gjueshin peshk, shkojshin mirë me te. Kur zeshin të tonë të shqiptarët, i thoshim më dhe së të shokë të ty, i thoshim atë doni, mërë kemi zanë dhe i hatim e. Edhe këta reciproke kështu. Janë një ngjarje veçantë. Shkrimtari Bahri Brisku i mbetet besnik originalitetit të Trefyrit, duke apostrofuar ngjarjet historike nga Kongresi i Berlinit e deri në ditët e sotme.